Shifeni si duket një djalë nga këta që po përshkruajnë fiks fiks. Megli? Vendose po duhet ta heqësh kapelen që ta nxjerrë se koka nuk ta nxen. Ashtu de. Mm -hmm. Kapelja për më shumë detaje është e vendosur uh, në gjysmë. Kapelja po vendoset e gjysma e ballit. Jo, gjysmë nal, gjysmë edhe ai jep kështu. Jo, jo. Ah, bravo, bravo, ja, ja fiks këtu. Aty maja, aty maja. Aha. Tjetër, Megli. Mbështetu çik, mbështetu, mbështetu. Jo. Ata kanë gjithmonë, kanë gjithmonë një çantë të madhe dore, ë uh, regjia, të lutem fokusojnë, kanë gjithmonë një çantë të madhe dore me vete që thërret dhe ulëret, mund të ishte Goyard, mund të është Burberry, mund të jetë Gucci. Një sekond se këtë Burberry ne kemi origjinale. Kjo por, Burberry është origjinale, po është ata marrë kanë Viana fe- Belli, por për thjesht për ta uh, bërë pak kështu, për ta bërë pak më të prekshme. Meglo mbaje çik? Më vizuale. Okay, më vizuale. Një sekondë, di ku janë syzet? Aman, ama s'kam qef. Vendos çik sipër kapeles syzet. sipër kapeles. Tani, për referencë, këto syzet, regjia të lutem, këto syzet duhet të jenë patjetër kaq ulëritëse Dolce Gabbana, sepse ai ndryshe nuk ka se si të ta thotë ty që ka lek dhe po mundohet të të thotë, shiko, kam lek. Vendosi me të lutem, sipër vendosi sipër kapeles. sipër kapeles, të lutem. A, a tani po, tani po, Aty po flasim. tani po flasim. Ishe, ah, ishe vetë, që të dukesh më tamam. Telefonin e kam pa kufë dhe majnë kështu. Alo. A kusho. A për kamerën. A për kamerën. A për kamerën të shisha longji. Po tani se kemi harruar, regjia të lutem, kemi harruar një detaj shumë të rëndësishëm. Më falni. Mos mos i hiq të lutem se do një foto. Regjia kemi harruar atletet ikonike që vesh ky djali. Unë jam Blerta, këtë episod të plotë të Pa Manual keni mundësi ta shihni vetëm në YouTube tek andale.al dhe të gjitha prodhimet tona të tjera, kështu që urgjent tani të bëni subscribe tek andale.al.